Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin Tema. Ky emision realizohet si urë televizive drejt për drejt nga Tri Studio. U nashëm studiu u Beogradu sa nama su Miloš Šaranović, sportski novinar B92. Dobroveče, gospodine Šaranović. Dobroveče. I Jasmina Lazović iz inicijative Mladih za ljudska prava. Dobroveče, gospodine Lazović. Dobroveče. Dërsa në studion tonë në Prishtinë, me neve janë Fadil Vokri, futbolist i njohur edhe në Kosovë, edhe në Serbi, tash kryetar i Federatës së Futbollit në Kosovë. Mirëmbrëma, zoti Vokri. Mirëmbrëma. Dhe po ashtu Arlinda Krasniqi, handbolliste e Kombëtares së Kosovës. Mirëmbrëma, zonja Krasniqi. Mirëmbrëma. Unë, shikues të nderuar, jam në studion e tretë dhe do t'i pyes panelistët e sontëm se çka duhet të bëhet që sporti ta ruajë fisnikrin. Apo, normalizimi i marrëdhënieve mes shqiptarëve dhe serbëve nuk mund të bëhet përmes futbollit e basketbollit. Edhe pse motoja e UEFA-s në ndeshjen Serbi-Shqipëri ishte say no to racism, thuaje jo racizmit, ky meç u ndërprer në minutën e 41. Përfaqësuesi i UEFA-s, delegati Harry Bean, e ka vlerësuar se situata e krijuar nuk mundson vazhdimin e lojës. Raportimet në mediat shqiptare dhe ato serbe në mos të madhe kanë vazhduar të reflektojnë me fajsim të palës tjetër. Për pos sharjeve dhe ofendimeve në për rrjetet sociale, kemi parë dhe deklarata të politikanëve të lartë, të cilat nuk dallojnë fort nga deklaratat e ngarkuara politikisht dhe me gjuhë të urrejtjes. Për këtë arsye, kam vendosur që së bashku ta ndajmë një përmbledhje nga një palë e tretë mediale. Ja çka raporton The Guardian në lidhje me ngjarjet e stadiumit të Partizanit gjatë ndeshjes Serbi-Shqipëri. Fotografia e parë thot, tifozët shqiptar shikojnë transmitimin e ndeshjes në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Asnjë tifoz shqiptar nuk u lejua në stadiumin e Partizanit për të parë ndeshjen eliminatore Euro 2016. Ndërkohë, brenda stadiumit, përkrahësit e Serbisë djegin një flamur të natës. Arbitri anglez Martin Atkinson përpiqet të mbajnë në kontroll gjendjen. Ndërkohë që ndeshja nis me Branislav Ivanovićin e Serbisë që luan në Chelsea, që merr karton dënimi për një ndërhyrje të rënd gjatë lojës. Afër përfundimit të pjesës së parë, një flamur që përshkruan Shqipërinë e Madhe me sipërfaqe që përfshin të gjitha pjesët e Ballkanit ku jetojnë shqiptarët, valon mbi fush me një fluturake në miniatur. Lojtarët vështrojnë ndërkohë që flamuri i afrohet terrenit. Stefan Mitrović i Serbisë kërcen dhe rrëmben flamurin. Më pas ai tërheq litarin për ta ulur flamurin. Nemanja Gudel përleshet me mesfushorin e Shqipërisë Bekim Balaj, ndërkohë që lojtarët shqiptar përpiqen ta rifitojnë flamurin. Policia përplaset me tifozët e zemruar serb, disa prej të cilëve hyjnë në fush për t'u përballur me lojtarët shqiptar. Një huligan përballet me lojtarin e Shqipërisë Bekim Balaj, ndërkohë që një stol është gjuajtur nga një tjetër përkrahës i cili gjithashtu ka depërtuar nëpërmjet policëve për të hyrë në fush. Tani tifozët dhe lojtarët nga Serbia e Shqipëria përplasen dhe fillon një përleshje. Situata degeneron edhe jashtë fushë. Burim Kukeli i Shqipërisë përpiqet të mbrojë veten kur një serb i kundërvihet atij. Filip Djuric i Serbisë tregon dëshpërim ndërkohë që një përleshje shpërthen pas tij. Përleshja përshkallëzohet. Lojtarët shqiptar vaprojnë për streh ndërkohë që gjuhen me objekte të forta nga tribunat. Një tifoz i maskuar heq mbetjet e dronit që e solli flamurin në stadium. Lojtarët dhe stafi rrëzohen në tokë duke ikur për të gjetur siguri brenda stadiumit. Lojtarët e mbetur të Shqipërisë dhe një maskot ikin nga fusha. Menjëherë më pas ndeshja ndërpritet. Në orët e para të mëngjesit të së mërkurës, tifozët e Shqipërisë mblidhen në aeroportin Nëna Tereze për të pritur arritjen e ekipit. Tifozët shqiptar puthin e përqafojnë kapitenin Lorik Cana pasi lojtarët kthehen në Tiranë. Lorik, apo më tregon të lutem të martën mrama, a ki hongër më shumë të puthne, a të rrehme? Jo, të puthme, të puthme. Definitivisht. Në rregull, komplet Shqipnia, komplet Kosova, apo supozoj edhe Serbia kanë pritë një lojë me këshyrë me shumë kurreshtje lojën, po më intereson Lorik, përshtypja jote, shka ka ndodhë, pse undër prej ndeshja? Une, sinqerisht, para ndeshjes ishim shumë me besim që ndeshja me tensione, me gjithësi do shkon drejt funit dhe ne siç kemi ardhur në siç kishim ardhur në Beograd për të lutur futboll, për ta përfaqësuar vendin tonë,
dhe ishim të sigurt që do ktheheshim në Beograd pa ndonjë incident, mund të them të këtini të tilo niveli, dhe i jemi përqendruar vetëm tek loja, dhe besoj që gjatë lojës kemi luajtur një vend shumë të mirë dhe kemi treguar një prezentim dhe një përfaqësim dhe një qëndrim i cili ka qenë shumë sportiv, shumë fair play, dhe gjithsesi kemi dhënë maksimumin për ta fituar ndeshjen, dhe deri në atë moment të kur u ndërprerë ndeshja, Shqipëria ishte po aq e fortë, dhe më thënë që kishte edhe rastet më të mira për ta fituar ndeshjen, dhe nuk e prisim në asnjë moment që situata të del jashtë kontrollit. Tregon Lyrik, pse doli situata jashtë kontrollit? Por fatkesisht unë ndalu loja nga arbitri për fishekzarjet në crown ku është dalja e lojtarëve. Dhe në atë moment erdhi edhe një dron, si mund ta quajmë, me simbolin ton kombëtar, dhe nuk u kuptua mirë se çfarë ishte në fillim. Mandej kur u kuptua që ishte simbol i kombëtarit ton, ishte një acarim dhe një nervozizëm shumë i madh i anës tifozërisë serbe. Dhe në atë moment u prit derisa të largohen fishekzarët dhe derisa të largohet droni. Momentin që lojtari duke që ishte Mitrovic e kapi flamurin ton, lojtarët ton shkuan me shpejtësi që ta kapin flamurin dhe mos t'i ndodhë gjë flamurit dhe mos ta shkyjnë ose mos ta keq trajtojnë flamurin, për qëllimin për ta larguar nga fusha, dhe ajo besoj u pa edhe në fotografi që ne e kishim qëllimin për ta larguar nga fusha. Lyrik, ndoshta Stefan Mitrovic e ka marrë flamurin për me u kujdes për to, për me qute të referi 4-t? Është e mundur, pse jo? Gjithsesi ai flamuri është i joni, dhe në qoftë se në atë moment ne duhet ta marrim për ta quar flamurin të sigur dhe ta heqim jashtë fushës që të vazhdon loja, është absolutisht e drejta jonë. Bile, dhe isha të thëmë që në momentit që e kemi marrë flamurin, të gjitha lojtartë nuk ishin më të vetëdijshëm të Serbisë dhe në kishin më vëmendjen të flamuri, ishte vetëm njëri prej tyri cili vrapoj mas flamurit, të gjithë tjertë ishin duke e qetsuar situatën dhe puna flamurit i cili duhet ta përsërisë edhe njerë, që federata jonë nuk mund të manë asni përgjësi rreth si mund ta quin ata një akt provokimi, sepse akt terrorist e kanë quajtur akt terrorist, Lyrik. Ajo është një herë nëse ti duhet mi kariku dikon dhe mi dhon fajin, po e quajm fajin sepse për ne thjesht ne kemi valvit një flamurin ton ku përfaqësuesi aty vendi ishte duke lujt. Gjithsesi nëse ata mendojnë mi alon fajin diku, nuk mund të jetë mbi federatën ton për arsye të thjeshta që federata jon brenda rregullat e UEFA-s, gjithë biletat që ka pasur në dispozicion me kushtet jo normale që janë vënë nga shteti serb dhe federata serbe, nuk i kemi pranuar. I kemi kthyer gjithë biletat dhe prej atij momenti federata jo nuk mund të mban përgjegjësi rreth tifozërisë tonë e organizuar e cili do vjen në Beograd. Një akt i till nuk mund të jepet fare federatës, sepse mund të vjen brenda, jashtë stadiumit, nga pala tjetër, nga jashtë toksort. Ti nuk mund ta dish se kush e ka bërë ato. Kështu që nuk mund të japësh fare federatës tonë për këtë punë. Dhe kjo është gjë më absurde nga ana e serbëve që nuk e kuptojnë këto. Pri fillimit lojës ka qenë një presin, ka qenë një tension kozja i madh. Është po. Në momentin kur e keni vrejt shkakon në atë dron, në atë flamur, kur e keni vrejt që është harta e Shqipnisë, vetëm po më intereson çka ju ka shkuar në mend mas pari. A e keni prit në sen t'il? Dhe gjë, nuk e kemi pritur, për faktin që mua më doket shumë absurde, që në 2014-ën, ti duhet të shkosh të luash nda një fqinje, dhe ti nuk ke drejt për të pasur tifozërin, mbështetjen, ose thjesht për ta treguar flamurin tonë kombëtar, sepse shkon ti si fqinë dhe si mik për të shkuar
të losur një ndeshje ndaj dy përfaqësuesve. Dhe kjo është gjëja më absurde në 2014. Qysh e ka një vetën Lyrik Cana me lutë në stadiumin e Partizanit pa asnjë tifoz të vetën aty? Qysh çfarë atmosferë është ajo kur lunë dhe kur ke tifoz janë kundër te? Ne pavarësisht të gjendjes atmosferës, ne e mbajmë gjithmonë simbolin ton kombëtar me neve. E kemi në fanell dhe për ata luajm prej fillimit deri në fund duke dhënë gjithçka që kemi brenda vetes. Dhe sigurisht ajo atmosfera neve më shumë se sa na dëmtoi ke kështu në aspektin shpirtëror, na karikoi edhe më shumë për ta fituar ndeshjen në fushë. Dhe besoj e kemi treguar ato. Mandej po i lëm anash sharjet. Me fato që shumica e lojtarëve të kombëtarës dhe këta tri që i kemi na prej Trojës të Kosovës nuk e kuptojnë serbishtën. Jemi pak në gjeneratat e 30 vjeçare të MSI për që i kuptojmë. Dhe po i lojmë këto gjëra raciste, ndarje fyrje, sharje, i cili mos të hyjmë në atë temë sepse duke i ndëgjuar edhe deklaratat e Federatës Serbe dhe të qeverisë dhe të institucioneve serbe më vike për të qeshur. Dhe vetë faktin që ne e dishim që gjithë shqiptari që është para televizorit, gjithë shqiptari që ishim me mende, ishim mrapa ne, kështu që ne ishim të karikum dhe kishim një mbështetje shpirtërore e cilë në ka përcjellë deri në fund. Edhe për një herë, ndeshja e futbolit shëndrohet në ndeshje të boksit. A bashkë u dashë qash me sjela? Në fakt, unë isha shumë besim që ky epizod kur i pash pankinën e tyre me armë dhe e mor flamurin dhe ishim duke shuqur flamurin jashtë. Dhe situata isha shumë optimist që të qetësohet. Unë e shifsha edhe Ivanovićin ose disa lojtarë tjerë që mundoshim të qetësu situatën që të rinis loja sa më shpejt. Edhe në atë moment kur një moment u ktheva dhe e pash Lorin që erdhi me një karrik dhe jam shojë goditi Bekim Balen në kry me karik, në atë moment unë e shkova dhe mbrojta lojtarin tim, që është gjëja më normale për ta mbrojtur veten. Kur... I kemi po fotografit e mbrojshe, koza mirë e mbrojshe. Po normal, se ai është, kur jemi na jemi bashkë, jemi një trup, jemi një njeri, jemi një përfaqësuese, jemi një kombë, dhe ti në qofë se vjen dhe neve na pret si mik dhe na dhunon, atë moment na do... Smushit pak me negociu, kështu me dialog, me paqe, me negociata paqësore me situ... Me tregu drejtën, nuk besoj që ata njerës që në fut në fush, njerë ata treneri tonë shumë mirë, tha nuk kanë vend në stadium, dhe akoma me pak vend në brënda fushës për të dhënu një përfaqësuesit një vendi, dhe nuk besoj që kanë qenë nuk ka qenë ata për dialog, dhe plus ka pas edhe disa njerës tjerë që nuk kanë vënë një stadium i futbollit që kanë marrë pjesë të këtij eventi. A më vesh me të lutam, murësh vesh me mi tregu durt, ta posh dorën porzit, ta shikik durt? Po, kjo në fakt është ky tifozi i famshëm që më ka kafshu gishtin, do e kemë më kaput. Ka. Kurse besoj kjo duhet jetë ose një shaj tjetër, po më tregu drejtë nuk e di çfarë kumbo. Dorën zemër bashkëlojtarë të juaj të ekipit Serbisë, disa prej tyre ju kanë ndihmuar për me u afruar dhe për me hyrë në zhveshtore. Çysh ka qenë puna e hyrjes në zhveshtore dhe çka ka ndodhur pasi që keni hyrë në zhveshtore? Po, na kanë ndihmuar se kanë pa besoj edhe vetë siguria dhe shëndeti i çdo lojtari përfaqësues ton ishte në rrezik, sepse ata persona që janë fut mund të ishin fut gjë tjetër që përveç një karrike. Zoti na rujt, mund të ishin futur me një thik ose mund të ishin futur me një gjë shumë më të rrezikshme. Dhe përveç dëmtimeve të shumta që kanë marrë lojtarët tonë, kemi vendosur mu kthy sa më shpejt sepse është shpejt që situata po del jashtë kontrollit, tu kthy sa më shpejt në dhomat e zhveshjes, ku së pari kemi pas pengesën më të madhe për mu futur brenda tunelit, ku kishin kaluar disa tifozë dhe edhe policinë si e kishin kaluar këta lëni vetë ta kuptoni dhe qelluar me gur, me bateria, me gjithçka që kanë pas mundësi për të na goditur. Mandej u futën policia servis ka thonë që kanë me bë kontroll të dy fishtë dhe që s'kan me leju gur, bateria dhe mjetet forta. Po jo vetëm Serbia, po gjithë çdo organizator një eventi sportiv ose gjithka do i kontrollojnë njerëz, kështu që jam i sigurt që e kanë bërë ata.
Mirë po, a ka pas bateria, ju kanë gjujtë, sa keni hinë tunel? Po, pa tjetër, disa lojtarë kanë marrë tonë gjatë rrugës e tyre për në tunel, kanë marrë goditje, disa në ftyrë, në tropë. Edhe kur hynët mrena në zhveshtore, a ju trajtun mirë? Jo, kur hynëm në zhveshtore, mandej situata ishte më qetë, sepse ishin komplet rrethuar me policia aty dhe nuk ishin më akses tifozët. Vetëm seanin tjetër që dua ta përsëris edhe një herë që ne në stadium në fush nuk kemi qenë vetëm të dhunuar prej tifozëve të cilën janë kriminela, se duhet i quajmë në këtë mënyrë, po kemi qenë dhunuar edhe prej stafit të sigurimit të eventit, që janë ata stewarta që mbajnë atë jelekun boj verdh ose atë jelekun që është fluoreshent, dhe vetë ata na kanë dhënë edhe disa lojtarë tonë. Dhe kjo është përgjegjësi direkte e organizatorëve, që një organizator i cili merr njerëz për të na mbrojtur, na sulmojnë. Dhe kjo është një gjë që absolutisht nuk mund të tejkalohet. Në rregull, marrveshja ekzistuese është që Serbia nuk do të sjellë tifozë të vetë në Shqipëri. A do të jetë në gjendje Federata e Futbollit Shqiptar me ndalu hedhjet e sendeve të forta në teren, me ndalu ovacionet edhe brohuritjet ofenduese, kërcënuese? A do të ndalohet eventualisht ndërhyrje e huliganve shqiptarë në teren në Elbasan? Jo, është shumë vështirë, mi thonë, është loja është e planifikuar, ndesha Shqipëri-Serbi është e planifikuar mas një viti, dhe sigurisht dherën atë ko mundohemi gjithë zgjedhjen më të mirë për sigurinë e asaj ndeshje dhe zhvillimin e asaj ndeshje. Që ne si shqiptar në përgjithësi në gjithë këto vite në tifozëria tonë kombëtarës në çdo vend kur ka luajtur ose në shtëpi ose jashtë ka pas gjithmonë një sjellje shembullore dhe gjithmonë nga autoritetet ku kanë udhëtuar tifozëria jonë kanë marrë gjithmonë nota pozitive. Gjë që Serbia ka pas gjithmonë probleme tifozat e saj dhe ka qenë në vëzhgim dhe më ka qenë hera parë që ndodh probleme tifozërinë serbe. Dhe ti absolutisht nuk mund t'i krahasojmë dy vendet dhe dy tifozërit. Dhe ne kemi vend në kanunin ton të Lek Dugagjinit, kur ne e presim minimik, kur e presim brenda shtëpisë, në atë moment ajo është i sigurt 100%. Loriku, ne nuk e përcjelli fort futbollin këtu në Kosovë, se nuk jam fort tip sportiv, po nuk është që në për terenet tona nuk rrehen edhe nuk bojnë probleme tifozët. Valla, kum po mjaftë skena, unë vetë kam digital, bine njekje edhe kampionatin e Kosovës në Super Sport Kosova, e di në gjithë mirë që përcjelli dhe vlasnimin, e kam klubin e qytetit tam, e normal që e përcjelli kështu si Gjakovar, po kom pa akte dhune, akte sharje, akte ofendime, vetë kom qenë një final kupës Kosovës para disa vite, dyra është i kom përcelë, njëra pa ta përcelë. A e ki pa momentin, Lorik, kur tifozët e vlaznimit edhe Prishtinës, kur pak jënë cak rrume zveti? Pak ma shumë? kom pa, sigurisht nuk më pëlqen absolutisht, nuk më pëlqen se nuk është gjë e mirë. Ne jemi popullin cilin këtë moment kemi nevojë vetëm të jemi bashkëunitet. Nuk do të thonë që nuk duhet të ketë kompeticion sportiv, kompeticion mes tifozërive, të dy të jetë mrekullueshëm për shembull. Unë plisat i kam jashtëzakonisht shumë shok, kuqezit e Jakovës i kam shumë shok, kam edhe familjar. Dhe sigurisht e kur përleshëm një me tjetërën, qështojmë në vjen gërdi. Po, kum një dhe, kum pa dhe kote fundit, një lojtari në kampionatin e Kosovës, duke i thonë një lojtar tjetër apo arbitrit, ka me arë shpe, ka me takat shpin me ty në mrena. Kjo është gjoha ma e trishtushme që njëni mundet mi thonë dikujnë e tjetër. Dhe, po e shodhin që ne jemi aq vend i vogël, që duhet të shkojmë për para, me atë shumë vështërsi, dhe duke qenë rrethuar me shumë fshin të cilët na dojnë vetëm të keqen, mi a fillu na, si van atë që i vogën mu rrejt me njëni tjetrin, e atë moment s'ka kur farë kuptimi qëfar mesajin na përdojnë me për cilë për Evropë. Në regull, dhe kur që ky ven i vogël
e shëndrohet në një koqer të Serbisë mas një vitit që është e ti, a kena me qenë gjendje na me imbrojt lojtarët e Serbisë kur të vinë në Elbasan? E më mërmenje? Po njerë du të më pa vendoset loja më lujtë në Shqipni. Po thu që ka shansa mës me u lujtë në Shqipni? Po mund të ketë shansa mës me lujtë më Shqipni. Sigurisht që fse bëhet një kërkesë federatës, mund të një kërkesë UEFA-s që nuk mendon që jemi është e mundur mas në qërët që ka ndodhë, mund të mendohë, kështu që e presim momentin, më ndenë nga pikpamja organizimit të në... Lorek, a bon vesh pak se tash në kironu pak, neve në e kanë ndalu me shku në Beograd, Federata e Serbisë në e kanë ndalu me shku me këshyrë lojën në Beograd, a donë tash edhe Federata e Shqipnisë me në ndalu me shku dhe në Elbasan me këshyra? Jo, normal, sigur që... Më s'kesh është që është jetë serioze. Ja, është, ata nuk po e bisedojmë e që këtë mobet, nësë normal që dojmë me lujtë në Elbasan, dhe gjitho lojtë komptuarës duhet me lujtë në këtë asë në Elbasan, se Elbasani për momenti e po e pretë komptuarën në Shqiptare, dhe sigurisht që gjithë lojna dojmë me lujtë aty, sepse aty kemi tifozërin tonë, është vendi jonë dhe nuk është normale që një përfasuse të përfasohet në jashtë vendit. Por në momentin që sigurohet ndeshja, në atë moment, si që thash, gjithçka është te fjala, gjithçka është te çfarë mesazhi na duhemi dhon tjerëve. Dhe edhe çajo është mesazh që na muimi i ofru ekipit të Serbisë siguri absolutist në Shqipni. Për ne, pavarësisht çka ka ndodhur në Beograd nga fyrjet, nga racizmi, sepse kanë kënduar gjatë gjithë kohës që në nxemjet himnin gjatë lojës dhe mandej nuk e di se nuk kemi qenë përveç që vdekje shqiptarve, gjëra politike rreth Kosovës, shqiptarët majmuna, gjëra tila, që mos tiranojmë mo qështjën e tëne, se kur po dalin me deklarata që ne jemi fajtor për gjënët e si, është me të vërtet dishka që e jo kuptushme. Po veç, ka qenë, kjo përmënoj gjuha o rejtjes, ka qenë për të dyanve, edhe tontë kanë folë me të njëtën gjuhë për sërptë? Kanë folë të njëtën gjuhë, por në qofë se ne jemi duke vendosur për një event të një mbrëmje, në atë moment të fokusohem të ke eventit e asaj mbrëmje. Ata merë që ka qenë vendimi që lumë që mos me leju tifozat shqiptarë me qenë atje, përmënoj, qka kishë ndodhë nëse një pjesë e tribunave kishë qenë me tifozat e kuqezit? Përmendimin tim kishë dalë jashtë kontrolli, por nuk besoj nga tifozëria jonë, besoj nga ekstremistët dhe nga kriminelet e tyre. Ne, si që kemi thonë, tifozëria jonë organizume ka marrë gjithmonë vlerësimet mira, gjë që tifozëria serbe ka shumë probleme dhe ka qenë vëzhgim dhe ka shumë precedente në këto raste. Dhe ne, qofse ne e presim ndeshjen në Shqipni, si që thash, kur vjen puna për mi organizimin ndeshje dhe mi prit një përfasuse tjetër, momenti që vjen shqiptari e din se si duhet mësel. Në regull, cilat jënë planet, kah tash cilat është loja ardhshme e Loriksanës? O Loriksanë, në fakt, edhe djen nga eventet, marrë edhe pak goditje në gjuhë dhe kom gjunin e pak tajur, dhe duna me pëshuja 4-5 dit. Gjësësi kam qeni i skualifikun për këtë ndeshin këtë vikend, duhet me prit vikendin tjetër, më ndim me Laçën që lujmë shpe, dhe vazhdojnë dhe më të ndeshat kampionale, dhe presim në nëntorin, më ndim kemi dy ndeshe shumë të interesante me komtaren me Francën dhe me Italinë. Zotit Sana, ju e një në Romë, falmerës që ishit me neve. Mirë papshim. Ajde tëngë të nga tjetër. Ciao, ciao. Gospodine Šaranović, vi ste bili na utakmicu. Izjavili ste za BBC da ne pamtite toliko policije na stadionu, da je sve bilo van normale, čak i pre same utakmice. Izjavili ste da je ukratko sve eksplodiralo zbog jedne male gluposti. Da li je situacija stvarno tako krhka da ne može da se odigra i jedna najobičnija fudbalska utakmica? Bojim se da jeste. Nažalost, svi oni koji su verovali da je situacija bolja, zdravija i da su odnosi normalni, sinoć su doživjeli vrlo neprijatno iznenađenje. Negde nije bilo neočekivano da tenzija na ovoj utakmici bude viša nego na drugim utakmicama. Interesovanje za nju bilo je veće nego za neke mečeve reprezentacije Srbije sa uz svo poštovanje boljim i jačim timovima zvučnijih imena, ali je
sinoć bilo očigledno da je utakmica važna. Važna velikom broju ljudi koji su se pojavili na stadionu, više nego očigledno važna srpskim vlastima i organizatorima. Ja zaista ne mogu da se setim da sam toliko pripadnika policije video na samom stadionu, oko igrališta, na prilazima, sve mere bezbednosti, bar ono što mi vidimo i što ostavlja utisak ozbiljnih mera bezbednosti, sve je bilo tu. Ono što se dogodilo je stvar na koju ne može da se utiče i čini mi se da ne postoji način na koji bi se sprečilo da nešto u pravom smislu te reči doleti sa neba, a od tog trenutka pa dalje je jako komplikovano analizirati bilo šta jer su stvari tada izmakle kontroli, reakcija je bila burna, provokacija kako je u Beogradu vide vrlo oštra i od tog momenta čini mi se da niko više nije mogao da utiče na to kako će se stvari odvijati. Upad navijača na teren nije bio masovan, nije njih bilo ne znam koliko, ali uzalud jedan da je ušao, to je problem koji nije smeo da se dozvoli. Od tog momenta čini mi se da je bilo jasno da od utakmice nema ništa. Koliko ja znam, a mislim da mi izvori nisu loši, delegat i ljudi iz Fudbalskog saveza Srbije bili su za to da se utakmica nastavi, neki razgovori su vođeni, ali na kraju nije pronađeno rešenje. Ona je prekinuta i dogodilo se ono najgore. Negde smo svi zajedno, nažalost, pokazali da još uvek nismo u stanju da se igramo normalno. Idemo redom, gospodine Šaranoviću. Vi ste rekli da je utakmica važna, tako ste rekli. Utakmica je bila važna čak i pre početka, od momenta kada su se intonirale himne. Bila je važna i političarima, a tu je bio i adekvatan broj specijalaca, bilo je i pratećih i uvredljivih skandiranja tokom tih 41 minute, bilo je gađanja tvrdim predmetima sa tribina, bila su čak i dva žuta kartona, ali nekako sve je bilo prihvatljivo. Mislim, ipak to nije balet, ipak je to fudbal. Ali imam utisak da je sve moglo da se završi na tome da se ta leteća zastava Velike Albanije fino preda delegatu UEFA i da se utakmica nastavi. Čak i po tim jedva prihvatljivim, važnim uslovima. Da li se vi slažete? Pa da li, sada slažem i naravno da bi to bilo sjajno rešenje i jedino rešenje koje bi se moglo nazvati normalnim i sportskim. Ali vi ako pogledate ponovo snimak tog događaja, dosta je nejasno šta se sa zastavom dešava. Fudbaler koji je zastavu dohvatio, Stefan Mitrović, ja sam bar stekao takav utisak, nije imao nikakvu ideju šta s njom dalje da radi. On je to uzeo u ruke, krenuo da da nekome, da li četvrtom sudiji delegatu, zaista ne znam, previše je stvari se dogodilo u istom trenutku. Minut kasnije mi smo imali potpuni raspad sistema, a recimo 10 sekundi posle trenutka kada on uspeva da dohvati zastavu, kreće komešanje oko nje, igrači jednog, drugog tima. Ono što je meni najtužnije u celoj priči, ja zaista mislim da su najveći gubitnici i u ovoj situaciji od sinoć i u svim sličnim situacijama koje se ovom prostoru Balkana, nažalost, dešavaju, sportisti. Meni je tih momaka jako žao. U više navrata smo imali priliku da gledamo utakmice u kojima postoje tenzije na tribinama, postoje uvredljive parole. Sve utakmice svih srpskih i hrvatskih klubova, selekcija su prešle put od nemogućih preko onih koje je teško organizovati. Danas su prilično normalne. Igra se regionalna košarkaška liga već jako dugo, bez većih poteškoća, bez incidenata. Partizan je osvajao titule u Zagrebu, ove godine je Cibona slavila u Beogradu. Očigledno može. Prošlo je puno vremena i stvari su se tako normalizovale. Ja samo mogu da primetim i... Samo da se vratim na taj jedan minut koji ste spomenuli. Taj, znači, sve izgledalo kao da je pod kontrolom, ali onda tog za minut sve je izašlo van kontrole. Dobija se utisak kao da je sve bilo prikriveno i samo je odjednom sve eksplodiralo. Kao da se čekalo da se to desi. To je izgledalo kao eksplozija, ali sam ja potpuno siguran da oni koji su prvi ušli u problem, igrači na terenu, ubeđen sam, a i razgovarao sam sa nekim od njih, nikome na pamet nije padalo da to bude bilo šta osim fudbalske utakmice, u kojoj je važno pobediti, naravno zbog toga što su kvalifikacije za evropsko prvenstvo, i hajde da kažemo dodatno važno pobediti zbog komšijskih odnosa koji su takvi kakvi jesu već jako dugo. Zaista mi se čini da na terenu nije postojao uslov za eksploziju, da se nije dogodilo nešto što je veće, krupnije od onoga što je bilo ko očekivao. Nema sumnje. Na terenu, a na tribinama?
Nema sumnje da je užasno neprijatno bilo igračima albanske reprezentacije, posebno onima koji razumeju srpski, skandiranje sa tribina jeste bilo neprimereno i to jeste nešto što se očekivalo. Mi kada smo razgovarali danima pred utakmicu o tome šta bi loše moglo da se dogodi, postojala je priča o tome ne bi bilo dobro da se zapali neka zastava, ne bi bilo dobro da bilo ko bilo koga povredi, ali ovakav scenarijo, da ga tako nazovemo, sa neidentifikovanim letećim objektom koji nosi poruku, a onda masovnom tučom i prekidom, zaista ni u najluđim snovima niko nije imao. Zati Vokri, e pom, çka ka ndodh, UEFA enda nuk ka dalur me qëndrim lidhur me këtë incident. Në kohën kur ju vet keni luajtur futboll, viteve 80-ta, po ashtu ka pasur ndeshje tilla, me plot presion, me plot tensione, nëse në atë kohë s'ka pas drona e robota fluturus, po flamura gjithmonë ka pas. Në futboll, fatkecisht, gjithmonë ka pas politik. Thuset, kur dikush mezi pret që të ndodhë një shkëndi, e të skaloj situata. A ka mujt, a i flamur thjesht mi u dërzu UEFA se dhe loja me vazhdu në atë situatë? Po sigurisht tash të gjitha opcionet kanë qenë të mundshme pas asaj që ndodhi në Beograd. Mirë po edhe flamuri ka mund të dërzohet. Dhe edhe këto gjërat piroteknike që janë gjuajtur dhe kanë mujt të largohen dhe të vazhdoj loja. Mirë po prej momentit kur akterët kryesor, do më në këtë rast lojtarët, dhunohen nga shikuesit, ajo më nuk është lojë futbolli dhe me të plot drejtë duhet të ndërpritet. Sepse akterët kryesor dhe zyrtarët e ndeshjeve, do më në këtë rast lojtarët, ata janë sulmuar fizikisht nga persona që kanë hyrë në fushë dhe në atë moment atëherë referit nuk i mbetet asgjë tjetër për pos të ndërprej ndeshjen dhe të parandaloj, sepse kjo ka mund të eskaloj dhe të ketë pasojat pa parashikushme. Gospodje Lazović, da li ste vi bili na utakmici? Moja prvobitna ideja kada smo čuli da će Albanija i Srbija igrati utakmicu jeste bila zapravo da ću biti na tim tribinama, da ću na tribine otići sa gostima iz Prištine, da ću zajedno sa prijateljima i Albancima sa juga Srbije i sa Kosova gledati ovu utakmicu. Međutim, onog trenutka kada je odlučeno da gostujući tim neće imati svoje mesto, svoje navijače na tribinama i cijela ta neka priča koja se stvorila u atmosferi, u gradu, o tome na koji način će biti proveravani ljudi koji će ući na utakmicu, sve to negde ostavilo meni nekakav negativan utisak, nešto u čemu ja ne želim da učestvujem i na samom kraju nisam otišla na utakmicu. To naravno ne znači da se nisam bavila sinoć utakmicom, da nisam bila među navijačima, da nisam prošla kroz grade da vidim šta se to dešava, kakve se parole uzvikuju. I imala sam priliku da zapravo i veče i samu utakmicu pogledam sa nekim prijateljima iz Prištine, iz Preševa i Bujanovca. To su bili ljudi koji su zapravo došli u Beograd na utakmicu. Neki od njih su imali karte, neki su planirali da ih kupe u Beogradu. Ali u celoj toj nekoj atmosferi kakva je postojala u gradu, oni su zapravo od odlaska na utakmicu odustali. Odustali su od odlaska na utakmicu, ali odustali su i od gledanja utakmica u kafićima, kako se to obično radi, ne samo u regionu, nego i u Evropi. I negde na kraju smo odlučili da utakmicu pogledamo u mom stanu, kao jedinoj nekoj sigurnoj zoni gde smo se zapravo svi zajedno osjećali sigurno. Tako da sam utakmicu gledala na TV-u, prenos Radio Televizije Srbije sa ljudima iz Prištine, Preševa, Bujanovca i iz Beograda. Zašto sigurno u stanu? Zašto ne sigurno po kafićima? Ja sad, kao neko ko je prošao kroz čitave te horde navijača koje su išle gradom i slušao i šta se sve izgovara, kako se skandira, jednostavno mogu da razumem zbog čega se gosti koji su Albanci nisu osjećali prijatno u Beogradu. U cijeloj toj nekoj priči ja sam njih predložila da odemo u neki kafić, da sednemo i gledamo kako to obično ide, kako se gleda utakmica, ali po strahu na njihovom licu, po toj nekoj neprijatnosti koja je bila prisutna, ja sam jednostavno odlučila da je zapravo najbolje rešenje da utakmicu pogledamo u stanu. Daleko od bilo čijeg pogleda, daleko od bilo čijeg komentara i nekako na mestu gde će oni moći da se raduju i da ću ja moći da se radujem, da niko nikakvih problema neće imati. Samo me zanima, ali da mi iskreno odgovorite, koliko vas je bilo u stanu kad ste gledali utakmicu? Desetak. Bilo je Albanaca, bilo je Srba? Da, nekoliko iz Prištine, nekoliko iz Preševa i Bujanovca i iz Beograda. Dobro, baš me zanima. Da li je atmosfera u vašoj kući bila drugačije od atmosfere u tribinama?
Apsolutno je bila drugačija. Znači, atmosfera u našem stanu je stvarno bila prijateljska. Ja sam nekako naivno verovala da u celoj ovoj političkoj atmosferi u Srbiji, kada smo nedavno imali paradu, kada očekujemo ovu vojnu paradu sutra, kada dolazi Putin, kada su sve neke stvari toliko pomešane i toliko različitih politika je pomešano, ja sam nekako verovala da zapravo i utakmica na tribinama može da izgleda tako. Međutim, s obzirom da situacija na tribinama nije bila takva, mi smo se odlučili za ovu kućnu varijantu. U našem stanu se ruka držala na srcu i kada je bila i srpska i albanska himna i apsolutno nikakvih neprijatnosti. Neko je komentarisao na albanskom, neko na srpskom. To je ono nešto zašto bih ja zapravo bila jako srećna kad bi se dešavalo na tribinama. U čemu je razlika onda između stadiona i vašeg stana? Mislim, ipak su to ljudi idu na stadionima, ljudi su bili isto i u vašem stanu. U mom stanu nisu bili huligani, u mom stanu nisu bili ljudi koje predvodi Ivan Bogdanov. Nemojte mi reći da je ceo stadion Partizana bio pun huligana. Vjerovatno su tamo bili normalni ljudi. Ja apsolutno poričem, znači ubeđena sam 100% da je na stadionu bio veliki broj normalnih ljudi. Ali, nažalost, incidente pravi mala neka manjina koja je uspela sinoć nekolicina koji su izašli na teren i tih nekolicina koji su izazvali takozvani incident sa albanske strane su napravili da se cijela ova situacija dođe. Naravno da većina ljudi koja je bila tamo, pa čak i Albanaca iz Prištine i iz drugih delova Balkana koji su bili na utakmici, nisu svi bili provokatori, ni sa jedne strane, tako da većina je, nažalost, izgubila tu mogućnost da pogleda taj meč do kraja, a manjina je dobila nešto što, ja ne znam kako bi se uopšte moglo definisati. Za Njuša Krasnici, Kosova, tašošt antare e pljot e federatës evropiane të handbolit. Në shërt, është vendosë që loja e parë do të luhet në mars të vitit 2015, apo? Në prill. Po na tregoni mes kujt do të luhet loja e parë? Lojën e parë e kemi kundër Serbisë, jemi në Nikoqirë siç dihet. Në bazë shorti që është hedh nga Federata Evropiane. Edhe çka po pritni prej asaj loje? Duke pas situatën e mbrëmshme, shihet se është tensionu pak kjo puna e lojës, por e jona është që ne të luajmë lojën tonë edhe të vazhdojmë ashtu siç ne dim të bëjmë. Nuk besoj që do të ketë ndonjë problem këtu kur ato të vinë. Do i presim mirë, edhe pse kur loja e mbrëmshme kur shkuam atje nuk na pritën edhe aq mirë futbollistët tonë, por edhe nëse ndodh diçka, pa marr parasysh sido që të jetë situata, ne do mundohemi të mbrojmë lojtarët kundërshtare. Për shkak se kështu na ka hije neve si sportistë që jemi. Nuk do e përzim sportin në politikë. Dorën zemër dhe autoritetet e shtetit Serbisë kanë thonë që jënë marrë të gjitha masat që lojtarët e kombëtarës me u pritë atje mirë, mësë me pasë probleme. Po, por ajo, shihet se ata kanë dështë, ndështë mi marrë masat ma herë, ta mu u pasë që nëse kështë vazhduar shtu atëherë, do të kështë pasë pasoja shumë të rënda për lojtarët tonë. Duke di se ata janë vetëm 11 vetë kundër, ku kanë pas kundër një stadion të tërë. Tregoni, ju keni lujt me shtetet tjera të rajonit, keni lujt me Malin e Zi, me kënë ju ka ra rasti me lujt e i tash? Në ka ra në kampionat balkanik me Malin e Zi, Macedonin, edhe Turqin edhe Bulgarin. A ka pas probleme, a ka pas, Balkan është kjo, a ka pas probleme mes lojtareve, a ka pas probleme mes tifozve? Jo, si që dhjetë sporti i bashkon njerës, nuk i ndonë ata. Mram nuk u po bashkë që sporti ka bashku njerës. Po, kjo ishte puna e tifozve, a mu po flasë lojtarë, do me thënë kundërshtarët me zvete. Ne, si mas përvojës që kom, mu më karo me najtë edhe me Malazeze, Macedone, Bulgare, Turke, pa marë parasysh me qëfar dolloj ekipi, edhe kemi pas mardonjët shumë të mira me to. Edhe qka pritni kur të vjenë Serbia në Kosovë me lujtë handbol? Një du mundohemi të presim mirë, kështu jemi na, sportistët. Do i presim mirë, do e luajmë lojën tonë, do mundohemi të japim maksimumin tonë, por dhe atër nuk i dijetë. Gospodine Šaranović, ako su se dve federacije, srpska i albanska, složile da izbegnu eskalaciju time što se neće dozvoliti organizovano prisustvo gostujućih navijača. Zašto se dozvolilo prisustvo domaćih huligana na travi? Da, nemam odgovor na to pitanje. Naravno, meni je inače potpuno nejasno šta znači zabrana ulaska navijača, bilo domaćih, bilo gostujućih, ako se ona ne poštuje.
Ako postoji zakonska odredba koja kaže da se nekim licima zabranjuje ulazak na stadione, ne znam zbog čega se ne sprovodi. Ako je dogovor bio da nema gostujućih navijača, iako ja lično moram priznati da je sport potpuno besmislen ako se bilo kome brani da utakmice posmatra, to je zaista posao organizatora da obezbedi i reši, onda je i ta grupa navijača oko koje se stvorila sinoć prilično negativna atmosfera i koja je u jednom trenutku okrivljena za to da je upravljala dronom, odnosno spravom koja je nosila zastavu, nečiji propust. Ja mislim da bi samo valjalo sprovoditi pravila i ono što je dogovoreno. Ako je dogovoreno da nema gostujućih navijača, nema gostujućih navijača, iako mislim da je to pogrešno. Ako postoji zabrana ulaska na stadione licima koja su pravila incidente na nekim drugim stadionima i ranije, onda se ona prosto sprovodi. Očigledno se u svakom balkanskom dogovoru nađe prostora za neki skupi kompromis koji deluje sitno i nebitno, a na kraju nas uvek košta. I ovo što smo čuli maločas, da, manjina će uvek dobijati većinu dokle god ne budemo potpuno ozbiljni i odgovorni i dok ne budemo stvari sprovodili po procedurama i do kraja. Imamo ono što se desilo recimo kada je Srbija igrala protiv Bosne i Hercegovine. Navijači Bosne i Hercegovine su bili prisutni u tribinama i utakmica se nije prekinula. Da, ja zaista mislim da je sve pitanje vremena. Tragično je što Balkanu za svaki proces koji bi mogao da se obavi za 6 meseci ili 2 godine uvek treba više vremena i uvek treba 5 ili 10 puta više godina koje odlaze, ne vraćaju nam se i u pravom smislu te reči ih gubimo. Utakmica Srbija-Bosna, to su kvalifikacije za svetsko prvenstvo 2006. godine, ni ta atmosfera ne može da se nazove prijatnom. I tu je svašta moglo da se čuje sa tribina i tu nije bilo ni malo lepo i lako posmatrati samo fudbal, ali se završila negde mirno. Ja sam bio i na toj utakmici i na prethodnoj utakmici kvalifikacija u Sarajevu, u istim tim kvalifikacijama, to je čini mi se 2005. godina, i to je tada delovalo jako mučno, činilo se da niko nije bezbedan, završilo se na svu sreću i jedna i druga utakmica završilo se bez problema. Danas smo došli u situaciju da u većini sličnih događaja imamo, naravno, one koji dolaze da bi nekoga izvređali. Na kraju krajeva to se ovde dešava i na utakmicama lokalnih klubova ništa manjom žestinom i, nažalost, sa često još gorim posledicama. Ali ima i onog normalnog sveta koji dolazi da posmatra utakmicu kluba ili reprezentacije za koju navija sa protivnikom koji dolazi iz neke druge zemlje. Zvala se ona u ovom slučaju Bosna, Albanija ili bilo kako. Ja negde i dalje verujem i da ne verujem, zaista ništa ne bi imalo smisla da ćemo dočekati dan kada će se ovakvi događaji odvijati bez većih problema, ali bojim se da nam i sinoćne slike i retorika posle njih i veći deo komentara, euforija koja se pojavljuje kod ljudi zaista ne daju za pravo i da smo daleko od cilja. Ja ne vidim ni jedan razlog da bilo ko je normalan bude oduševljen onim što se juče dogodilo. Meni je ono samo strašno i ne vidim ko je pobednik. Nije valjda sve tako crno. Zoti Vokri, tregovni, čka monte presim na ljoje nek thimit, na ljbasan? Po, në luajnë e këthimin duhet që Federata Shqiptare të jetë shumë vigilente, pikësvari për shkak të imidjit të saj dhe për shkak të futbolit dhe gjendet në një situatë të lakmushme për saj përket fillimit të eliminatorëve, cila ka 4 pika dhe duke marë parasysh nuk duhet të prejudikoj, mirë po sigurisht që kjo ka gjasa të mëdha që kjo lojë të rezistruhet 0-3, atëherë gjasat edhe më shumë shtohen për kvalifikimin direkt në kampionatin evropian. Po, Federata e futbollit të Serbisë ka kërkuar që me u regjistru me rezultat 3-0. Për kënd 3-0? Pa i për një kusirin 3-0, Serbia, Shqipria 3-0. Për shkak të ndërprerjes, për shkak se ata pëthojnë që kanë propozu që loja djetë vazhdohet qysh ka qenë, kanë propozu që loja të vazhdohet pasi që të zbrazen tribinat, edhe kanë propozu që loja të shtyhet dhe të luhet të mërkurën me 15 tetor. Ata nuk mund të propozojnë, sepse regullat janë shumë të kjarta. Atë vendim mundet me marë vetëm gjyqtari ndeshjes, në konsultim me delegatin e UEFA-s, dhe
atë vendim mund të merë vetë maj. Ajo është kompetent edhe si mas regulave dhe au këte normative në fuqi që janë të UEFA-s, i vetëmi kompetent është gjyqtori të ndërprej, apo mos të ndërprej. Pas hyrjes së huliganëve, diso, sepse nuk mund të quen, unë pajtuam plotësisht edhe me parafolësit nga studio e Beogradit, që në stadion nuk kanë qenë vetëm huliganë. Mirë po sigurisht që një pjesë e madhe dhe mazhëronca e stadionit janë njerëz normal, mirë po momentin kur rrezikohet siguria e aktorëve kryesorë në këtë rast lojtarë, atëherë arbitri e ka ndërprerë ndeshjen dhe kur ndërpritet një ndeshje për shkak të sulmit fizik ndaj zyrtarëve dhe të mund këtë rast lojtarë, atëherë ajo ndeshje regjistrohet me rezultat zyrtar 0-3. Zoti Vokri, marrveshja ekzistuese është që Serbia nuk do t'i sjellë tifozët e vet në Shqipëri, po thëmë ekzistuese. A do t'jetë në gjendje Federata e Futbolit Shqiptar me indalu brohoritjet ofenduese dhe kërcnuese, me indalu hedhjet e sendeve në stadium, me indalu ndërhyrjen eventuale të huliganëve në terren, se askënde nuk është situata fort ma ndryshe? Po, unë e thash që Federata Shqiptare duhet t'jetë shumë vigjilente në këtë ndeshje, në kthimit, sa i përket shikuesve që ju i përmendet. Këtu është e përzirë edhe UEFA në këtë rast, sepse ata kanë menduar që besë miri për shkak të situatës dhe për shkak të dramatizimit që është bërë në përmediume si janë ndej edhe këndej, që luhet pa shikues të ekipës më safirë, atëherë është përzirë edhe UEFA që e ka përshëndetur në një farë mënyrë dhe e ka imponuar këtë marrëveshje. Mirë po, mendoj që futboli luhet për shikues dhe kishte qenë mirë. Mirë po, me qenë se është një vendim i tillë, unë për atë them se Federata Shqiptare duhet të jetë shumë vigjilente që në këtë rast mos lejojnë që të na ndodhë diçka e papritur edhe në Shqipëri. Zoti Vokri, qytetarëve të Kosovës i është ndalu shkurja në Beograd. A do t'ju ndalohet edhe shkurja në Elbasan? Po, nuk besoj që do t'ju ndalohet shkurja në Elbasan, sepse aty në si mas marveshjes që është bërë mes Federatës Futbolit Shqipëris dhe Sërbis me insistimin e FIFA-s, e UEFA-s, atëherë sigurisht që ata nuk mund të ndalohen. Mirë po, shikusit e ekipit sërb, si pas marveshjes arritur mes UEFA-s dhe dy federata, apo më mirë me thonë si pas imponimit që është bërë nga UEFA, atëherë sigurisht që shikusit sërb nuk mund të shkojnë në Elbasan. Gospodine Sharanović, shta očekujete da će se desiti u Elbasanu na povratnoj utakmici Albanije i Srbije? Sada bi bilo najbolje da ja kažem, ja se nadam da će sve proteći u najboljem redu, ali ne mogu da budem siguran u to. Zaista je nebitno ko će prvi uspeti da organizuje. Bitno je da se dođe do toga da se utakmice igraju normalno i uz tenziju koja je negde uobičajena stvar u sportu. Gospodin Vokri je igrao na stadionu Partizana, a tamo atmosfera nikada nije preterano prijatna za goste. Ja negde nemam problem sa tim da se pritisak sa tribina, navijanjem, bukom, kako god stvara. Iskreno se nadam da smo u stanju da pre ili kasnije, ali iskreno se nadam i da će se to dogoditi brzo, dođemo do toga da se utakmice igraju bez opasnosti po aktere. Najvažnija stvar sinoć, najveći propust, ako uzmete jednu ili drugu stranu, vrlo je lako locirati. Politička parola, i to parola koja će sigurno izazvati reakciju sa jedne strane, apsolutno nedopustiva, sa druge strane, činjenica da bilo ko sa tribina može da dođe i na bilo koji način ugrozi igrača, čak da ga je samo uvredio ili pokušao da udari, bilo bi strašno, ovako je, prosto nema prostora za bilo kakvu priču i polemiku. S te strane, ja verujem da će pre utakmice u Elbasanu, do koje ima dosta vremena, UEFA, prilično sam ubeđen, nemam nikakve informacije, ljudi iz UEFA tvrde da čekaju sve izveštaje i da će onda pažljivo proučiti slučaj, dovoljno rigorozno kazniti i jedne i druge, da će i to možda biti jedna od mera koja će nam pomoći svima zajedno da nešto organizujemo normalno. Nažalost, ne prvi put i nadam se poslednji, ali bojim se da je redosled stvari takav, da će pre utakmice u Elbasanu i priča o tome kako nju organizovati uslediti sankcije UEFA i jednima i drugima. Gospođo Lazović,
Da vas pitam, da li je možda bolje da se uopšte ne igraju utakmice između ovakvih ekipa u ovakvim situacijama kada postoje ovakve tenzije? Ja se ni u kom slučaju ne bih mogla složiti sa takvom jednom konstatacijom. Imala sam priliku, komentarišući juče, danas, o tome šta se dešavalo na ulicama, ne samo na stadionu, nego vani stadiona za vreme utakmice, da čujem te nekakve razgovore o tome da zapravo Albanci, bilo ko da su oni iz bilo kojeg dela Balkana, nisu imali šta da traže juče u Beogradu, da jednostavno je trebalo da budu svesni opasnosti, pa čak i oni koji su došli u Beograd da bi bili na obuci za izbore za nacionalne savete su imali nekakvih problema ovde. I sad sam čula te priče od ljudi kako oni razmišljaju da Albanci zapravo ne bi trebalo, nije trebalo juče da šetaju ulicom, da nije trebalo da se pojavljaju u Beogradu, da su mogli da dođu za 7 dana i onda se lepo provedu za 7 dana, ali nekako, ako u 21. veku pričamo o slobodi kretanja, o nekakvoj demokratiji, o nekakvom evropskom putu naših zemalja na Balkanu, ja stvarno ne bih takve radikalne mere nikako prihvatila i ne mislim da se bilo šta na takav način rešava, nego se samo stvari guraju po tepih i sama činjenica da mi, ako ne bismo imali utakmice, ne bismo imali problema izazvanih utakmicom, ali to ne znači da bi ono što su politički problemi, a sve ovo što se juče desilo, ja vidim kao političke probleme, to ne znači da bismo te probleme rešili. Tenzije nije bilo na terenu. Mislim, na terenu se igralo možda malo grublje, ali vidjeli smo da su se igrači međusobno dosta dobro poštivali. Tenzija je postojala na tribinama, a najviše i po medijima. To su neke stvari, kada sa strane pogledamo, da, me već više puta smo rekli, najveći gubitnici u cijeloj ovoj priči jesu zapravo ti igrači. Čak koliko sam informisana, i u albanskim medijima su prenošene informacije o tome da su srpski igrači pokušali da zaštite albanske igrače u trenutku kada su sa tribina uleteli navijači. To je jedna strana priča, ali sa druge strane priče sve ta tenzija koja je postojala, da, vi pričate na tribinama, da, čuli smo kakva skandiranja i zviždanje na albansku himnu, ali te užasne tenzije su postojale i oko stadiona i u gradu. Tako da negde, ja mislim da je ovo cijela jedna politička priča i ne bi trebalo da se krijemo iza huliganskih incidenata, nego da stvarno otvorimo ovo pitanje kao jedno političko pitanje i ja kao neko ko dolazi iz Beograda vrlo sam spremna da pričam o odgovornosti Beograda i na koji način institucije u Srbiji su mogle da postupe bolje, na koji način su mogli da izbegnu propuste u obezbeđenju, na koji način je moglo da se izbegne to da Ivan Bogdanov, koji je već poznat policiji, poznat u međunarodnim krugovima po konfliktima koje je pravio na drugim utakmicama, da vidimo šta je sve to moglo da se uradi da bi se ovakvi incidenti sprečili. Ja čak i ne želim da pominjem, a zapravo to vidim kao najveći problem, jeste da mi zapravo pričamo o odnosima Albanaca i Srba i da vidimo koja je to uloga države Srbije za ono što se dešavalo tokom 90-ih, kakav je to odnos između Albanaca i Srba tokom 20. veka. To su neke stvari o kojima se u Srbiji ne priča. Ti mladi ljudi koji su sinoć bili na ulici, vikali i drali se kako ne vole Albance, a napomenuću da su Albanci jedna od tri grupe koju mladi u Srbiji najviše mrze. Tako se mladi u Srbiji izjašnjavaju. Pored Roma i homoseksualaca, Albanci su najomraženija grupa mladima u Srbiji. Ja mislim da neko sa ovim mladim ljudima mora da radi. I neko mora da stvari nazove pravim imenom i da nazove ovo političkim problemima. Zanjuša Krasnići, gde šta mi je pitao da ju diška na Sendol? Që nuk mund të organizohet loja në mes të Kosovës dhe Serbisë, kur planifikohet, edhe nëse ju ndodhë ju me lujtë në salë të zbrastë, shikshit një vetë? Për ne do ishte shumë ketë, sepse dhjetë se ne si lojtarë luajmë edhe më shumë për publikun, janë ata të cilët në motivojnë neve, do ishte shumë ketë nëse do ishte një salë të zbrastë, sigur të lunim vetë me vete, kjo do të ishte, përshkak se publikun neve në motivojnë edhe në ashtynë që të vazhdojmë më tutje. Zoti Vohri, ju stadionin e Partizanit e njihni fort mirë, keni lujt atje të dhjetave, edhe keni pas komplet tribinat në anën e juj, edhe për kundër faktit që jeni shqiptar. Tregojmë cili është dalimi mes asoj kohë dhe kësoj kohë. A ka dalim edhe nëse ka cili është? Po sigurisht që ka dalim, gjërat që pëshuim të pahishme që ka ndodhur mbrom pikrisht në stadionin e Partizanit, sigurisht që ka ndodhur dhe disa shtete tjera, Afrikana, apo Aziatike, apo edhe në Evropi, kujtohet huliganizmi nuk është i sotit, jo edhe në vitet e mahershme, kur në Angli ka patur ndërprerje të tila dhe huliganizm i papar, mirë po ju kujtohet atëherë ndoshta
Atëherë, Margaret Thatcher e pa ndalue klubeve të veta, dhe më në të Anglisë, për 5 vjetë që mos të marim pjesë në gorat evropiane, për shkak të gjërave që kanë ndodhur atje, dhe me kohën ata janë, mos të them, por mund të them, se janë edukuar dhe ajo pjesë e vogël që ka qenë e huligonë. Dhe sot mendoj që si padrus të partizanit në atë ku kanë qenë mjaft korekt edhe nda ekipeve tjera kundërshtore. Mirë po sot disi kanë ndryshuar gjërat, unë po them nuk duhet të harruar se ka pas edhe një luftë të mirë, po ne duhet si sportist dhe gjithë ata që janë rreth sportit të shikojmë dhe të shikojmë ka e ardhmja, dhe asesim mos të arruar të kaluan, mirë po të shikojmë ga ardhmja, dhe sepse ajo është e vetmi solucion që do të qënte deri të marrëdhëniet të normalizohen dhe të relaksohen. Dhe unë mendoj që si futbolli duhet të ishte pjesë integrale e këtyre proceseve, mirë po mendoj që tash disimoj me thonë që huliganizmi ka morë hovë edhe më të madhë se që ka qenë me përporë. Gospodin Lazović, imamo samo vremena još za jedno pitanje za vas, htio bih da vas pitam, da li ćemo da vas vidimo na tribinama u Elbasanu? Hvala, naravno da dođem, ali hajde da vidimo šta su pravila. Kao što je kolega Šaranović rekao, trebalo bi da postoje nekakva pravila koja se poštuju, ukoliko će odluka biti takva da neće biti protivničkih navijača na terenu. Ja stvarno ne mislim da ni ja, niti bilo ko drugi iz Srbije treba da dođe tamo i da on daje povoda nekim drugima da krenu sa možda drugačijim namerama nego što bi bile naše. Dragi gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za večeras. Zahvaljujem se gostima u Beogradu. Hvala vam. Mjusa Firve në Prištin, ju faljem deret për pjesmarje. Vam deret. A vama, dragi gledalcima, do sljedeće emisije, budite dobri prema drugima.